Jam në studio pra si që thash me Tomo Realizotin. Shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit juve. I cili sapo më tha që është kthyer nga një vizitë në Gjermani, ku ai shkon shpesh, ë? Edhe po më tregonte ato që bëjnë të gjithë shqiptarët pasi kthehen nga jashtë, Kjo ishte konfidenciale. Ballafaqojnë realitetet edhe nga i ballafaqimi i tillë dihet se çfarë del. Jo, kesha sa për hyrje. Konfidenciale ishte, por nuk ishte. Mirë, nuk ka asnjë problem. Ishte bisedë konfidenciale para emisionit, gjithsesi se është bërë rëndom të japësh mend sikur vjen njerëzve nga jashtë. Po gjithsesi njeriu kur lëviz ndërmjet qytetërimeve ndjen ndje. Është njerëzore, është normal. Po diferenca është e madhe, megjithëse nisëm ta vazhdojmë. Është normal që është e madhe dhe është dëshira jonë e hershme që shqiptarët kanë dashur të jenë si Europa, e ndrojnë të jenë, por veprimet e tyre janë që ata mos të jenë pjesë e Europës. Kjo është një fatkeqësi e madhe. Të morën, unë vetë përpiqem shpeshherë, e kam si sfidë time që unë të jetoj në Shqipëri, po të jetoj si Gjerman. Përpiqem shumë. Mirë po, është e pamundur. Unë jam shqiptar. Unë tani ne do themi mirë që jemi shqiptar, por nëse mund ta bëjmë në këndvështrimin tim pra, duke referuar disa filozofëve që janë gjerman, që bota është perceptim, Die Welt ist Vorstellung, pra bota është perceptim, siç është njeriu ashtu e shikon botën. Dhe mënyra jonë, mendoj unë që nëse mund bëj një krahasim tani, pa qenë duke u krahasuar vetë, jo njerëzit, publikun, që mendoj që ata janë një popull shumë i ndërgjegjshëm. Dhe ndërgjegja është një reagim ndaj padrejtësisë. Ne nuk është se themi mund të jemi pak ndërgjegjshëm, por njeriu është vetë akti. Njeriu është ai çfarë bën. Dhe mos ndalimi jonë ndaj të keqës, 50 vjet komunizmi që e lam vetë, e suportuam vetë, te keqja që vazhdon, na bën neve fatkeqësisht nëse mund ta quajmë në term, më pak të ndërgjegjshëm. Dhe kjo pak të ndërgjegjshmëria jonë, se edhe shteti vetë është ndërgjegje, na ka bërë që të jemi në këtë situatë kritike. Dhe të kemi padrejtësinë dhe të kemi një model të shoqërisë njerëz të padrejtë. Kjo është fatkeqësia jonë që jemi larg. Nëse mund ta quaj unë kështu, kjo është shikimi im. Pra mos të bëj sikur po ju jap mend njerëzve. Jo, për të futur tani të diskutimin që duam të bëjmë, të ikim nga Gjermania dhe hyjmë në Shqipëri. Ju përpara disa muajsh u zgjodhët me një konsensus që impresionoi shumë kënd në leadershipin e Partisë Demokratike. Në ky moment korrespondoi edhe me një vendim të madh që u mor nga ky leadership për të djegur mandatet e deputetëve dhe për ta nxjerrë partinë, si thua, në një farë mënyrë jashtë sistemit politik shqiptar. Edhe nuk keni pas mundësi që të manifestoni dhe të tregoni se sa vleni si një eksponent politik. Apo këtë mundësi keni pas gjithsesi? Ja, unë mendoj që kjo lloj situati që është. Pra unë e ndaj në konceptin tim, për shembull, sistemi në vetvete nuk mund të jetë vetëm de jure. Po citoj mendimtarët e mëdhenj të shtetit dhe të politikës. Sistemi në të vërtetë është de facto. Pra, de jure, Partia Demokratike ka dalë nga parlamenti, pra, teorikisht, sistemi politik në Shqipëri de facto përbëhet nga Partia Demokratike, Partia Socialiste dhe partitë e tjera, dhe LSI dhe partitë e tjera që janë të vogla. Ky është sistemi de facto. De jure ka dalë nga parlamenti, sepse edhe unë kam menduar dhe e kam mbështetur dhe e mbështes këtë gjë, është një akt, pra, mbështes tezën që aktet e vështira, aktet radikale, ekstreme bëhen në kohra ekstreme. Shqipëria ka një situatë të vështirë prej kohësh. Shqipëria sot parlamenti shqiptar, jo vetëm fal, dhe këtë e them me sinqeritet, partisë që është në pushtet, e cila ka perfeksionuar më shumë, po të falë gjithë klasës politike, ka arritur të bëhet banalitet. Parlamenti në botë, në çdo shoqëri njerëzore, është elita e shoqërisë, elita e mendimit në radh parë. Elita e sfidës, pra një grupim njerëzish që mendohet nga vetë shoqëria që mund ta çojnë shoqërinë më përpara, ose të ndërtojnë vizione mbi të ardhmen e shoqërisë, mbi të ardhmen e popullit, mbi të ardhmen e kombit. Në Shqipëri, parlamenti ka kohë, ta shihesh në perfeksionin e tij, që është kthyer në banalitet. Dhe për këtë banalitet në politik, një kosto të madhe ka kryeministri aktual, i cili retorikën politike ka kthyer në banalitet. Përfaqësimin në parlament ka kthyer në banalitet. Dhe shoqëria, modelin e saj kryesor sot ka banalitetin. Dhe e keqja në vetvete e arrin kulmin e saj kur ajo bëhet normale.
Dhe e keqja në Shqipëri është në kulmin e saj sepse është normale dhe nuk i bën më përshtypje askujt. Dhe në këtë fazë, në këtë situatë, unë mendoj që hapja ose marrja e kësaj nisme e fortë, por e drejtë. Nuk e frikë që mund vi një moment që ti vetë të moralizotit, të vish në të studje dhe të më thuash mua, jo, ajo që u bë atëherë me djegjen e mandateve ishte i gabim. Shiko, unë nuk e kam problem që të për ato gjërat që i mendoj që janë gabim, po unë jam me ata që pak që më njohin jam njeri ose mendoj që jam stoik, pra i qëndroj tezave të mia. I qëndroj vendimeve. Jo, këtë po shoh që po qëndron, edhe I qëndroj, unë i mund vi qëndroj. moment mbas një viti, mund të thuash ishte gabim, ishte gabim. Unë mendoj që nuk është gabim hapi, po është gjithë situata e gabuar. Dhe ky hap nuk do të çojë në përmirësim situatën. Për shembull, Shqipëria sot në këtë situatë ka kohë, nuk ka gjykatë kushtetuese. Nuk ka një drejtësi reale. Ka një parlament problematik, ka zgjedhje problematike. Ju do thonë, dhe gjithë thonë kanë qenë me kohë, por nuk duhet të jenë gjithmonë. Dhe nëse këtë do ta bënte shoqëria civile në Shqipëri, do ishte akoma më mirë se ta bënte një parti. Por gjithmonë opozitrat në Shqipëri, dikur PS-ja, sot PD-ja, kanë bërë rolin e shoqërisë civile. Kjo shoqëri postkomuniste nuk e ka dalë dot ndërtojë një shoqëri civile, sepse të gjitha lëvizjet e shoqërisë civile kanë qenë pro-qeveri. Sidomos një pjesë e madhe kanë qenë të majta. Edhe ata që kanë qenë dikur në shoqëri civile, sot janë një pjesë të antarësuar në Partinë Socialiste, punojnë në të majtës. Pra, po ta bënte shoqëria civile, do ishte një mrekulli në Shqipëri. I kanë ngjerë opozitës ta bëjë. Si asaj krau në atë kohë, si dhe sot PD-s në këtë kohë. Dhe ka të domosdoshme, ka detyrueshme ta bëjë këtë bedej. Protestat janë të domosdoshme në një shoqëri post-totalitare. Jo, nuk flet për protestë. Jo, po vi, po e vazhdoj për vendimin e djegjes mandateve. Po është protest. Vendimi i djegjes mandateve është protest. Është protest pra. Vendimi i djegjes mandateve është kur ne nuk njohim institucionin, pra institucioni nuk funksionon, kur dilet në rrugë në botë, kur protestohet në rrugë, kur nuk funksionon institucioni. Pra institucionet në Shqipëri nuk funksionojnë, tashi kanë arritur kulmin e mos funksionimit, nuk kanë funksionuar ndonjëherë siç duam ne, ti pranojmë gjithçka reale, por ka arritur kulmin e mos funksionimit. Përveç kësaj, ka edhe një atakim kështu bulizëm, një banalitet nga kryeministri, i cili ka edhe gjithë mediat në shërbim për këtë gjë, dhe këto i ka, fuqishëm fare, sepse është vetë në aftësia e tij është vetëm është një njerëz showman mediatik, nuk është politikan i mirëfill. Politika është sfidë e jetesës, ekonomia, strategjia, integrimi, kjo është politikë. Është showman. Është një njerëz që ditë bëj show, ditë bëj shfaqje, batuta, ka të gjithë skenën ku janë mediat dhe tani e ka kaluar edhe në fyre brutale. Atakon dikë personalisht, e shan, e fyen, që nuk është etike për një mbushtetje. Dhe Partia Demokratike nuk ka rrugë tjetër. Dhe ka protestuar. Protesta, demokracia në vetvete në gjithë historinë botërore europiane që është e civilizuar në këtë pikë, është produkt i protestës. Dhe një popull i post-totalitar i bën mirë protestë. Unë jam pro protestës. Dhe çfarë më pëlqen më të mor në le të themi në performancën opozitare. Është një retorik që është në nivele kështu bezdisë, dhe kjo është fjala me pak që mund të them. Unë kur përmendet fjala vjen do ta tërheqim zvarr, po more fund. Domethënë e gjitha kjo krijon një lloj klime të acaruar që nuk e di, okay, ka me mira njerëz që janë protestat janë mëdha, po ka me mira tjerë që janë duke bërë jetën e tyre. Mua më intereson, patjetër, mua më intereson ndjesia e protestës. Pra, ndjesia e protestës është pozitive dhe është goxha pozitive. Pra, unë mendoj që e të vërteta gjithsej është ndjesia. Dhe nëse do ta merrte, kjo është sinqerisht ju them, unë kam tentuar gjithë të kohë, të paktën besoj t'ja liroj luksin vetes time të them shumë gjëra që i ndjej. Jo të gjitha, po disa gjëra të them. T'ja them edhe partisë time. Këtë luks paktën nuk e kam hequr vetes. Do ishte një këshill. Kur jam politik s'është e lehtë. Është shumë e vështirë, ndonjëherë kjo tregoj që unë dola, hyra, mund dal prapë, nuk e di ç'do ndodhi, por unë mendoj që në këtë situatë që gjendet dhe kombi shqiptar është më i prapambetur në të gjithë Ballkanin. Nuk po flas për Europën që është zhvilluar. Se unë mendoj që nuk mund t'i afrohemi të Gjermanisë. Se është vend mendimtar, është vend filozofësh, është pashtu Francë, nuk i afrohemi dot, dhe po të duam. Por Ballkani është gjëna që jemi kaq brava dhe nga Ballkani, dhe nga formati i strukturës së shtetit. Në gjithë Ballkanin zhvillohen zgjedhjet, përfundojnë brenda ditës pas 2 ditësh. Vetëm në Shqipëri nuk përfundon. Dhe unë mendoj që në këtë rast Shqipëria don idealizëm, nuk don më vetëm skema, taktika, skuthliqe politike. Është një vend drejt falimentimit total. Pra, edhe me që përmendëm Gjermaninë në fillim, kam parë shumë studentë mirë që duan të rinë atje, nuk duan të vinë në Shqipëri. Edhe në Shqipëri do ngelen vetëm njerëz të paaftë fatkeqësisht.
Dihet që në botë mendimtarë, njerëz që mendojnë që përpiqen janë të pakët, nuk janë shumicë. Dhe ndjesia e protestës më pëlqen. Ky është shansi i madh që ka forcë politike ta bëjnë mirë. Nëse humb kjo, është fati i keq për atë, por është fati i keq për gjithë shqiptarët. Dhe këshilla që do ishte për mua, se unë çfarë shikoj në situatën aktuale të kryeministrit ose të qeveria. Po themi, me që Shqipëria është vendi i liderëve, nuk është vendi i institucioneve, është vendi i figurave, kjo është fatkeqësi e madhe e demokracisë, shikoj që ai vazhdon me arrogancën e tij. Por arroganca, po lexoj një psikolog prap gjerman, është pasiguria që zotron njeriu brenda tij, ose frika që ka ai, dhe mundohet ta shesin këtë forcë. Ajo arrogancë dhe përpjekja e gjetjave temave të reja, pra spin doctors, që jo opozita e re, jo kjo e re, shmangja situatës reale, do të çojmë vendin në konflikt serioz. Se ti mendon që opozitën e re e ka krijuar ama? Jo, nuk po them, po them temat. Po them tema, jo, politikisht intereson atij. Politikisht intereson, nuk ka diskutim kjo. Nuk hyu në këto. Unë gjithmonë kam refuzuar të diskutoj për një gjë që nuk është reale, ekzistente. Ekzistente reale sot është në kriza PD, PS, LSI. Kjo është kriza reale e Shqipërisë. De facto realitet kjo është kriza. Çdo gjë tjetër diskutosh është luks. Dhe një njeri me përgjegjësi shtetërore duhet të pranojë një zgjedhje. Sistemi nuk është vetëm një parti, sistemi të bëjnë gjitha bashkë. Në moment që del dikush prishet sistemi. Ky është sistemi de facto. Jo, këtu shqetësimi është shumë i fismë, është shqetësimi mbi zgjedhjet. Në Shqipëri nuk janë bërë zgjedhjet, edhe ti e the. Edhe unë në këtë funksion, unë hodha një ide dje, nuk e di çfarë mendimi ke ti, do doja edhe mendimin tënd, që po të isha unë kryeministër, thashë studia Fevziut, unë e vetmja gjë që do ofroja opozitës do të ishte kjo, që unë i ofroj 3 muaj para zgjedhjeve, apo 6 muaj po doni, ne të fillojmë të mendojmë dhe të krijojmë një praktik parazgjedhore, në të cilën vendi të qeveriset nga një qeveri që nuk ka mandat popullor, por nga një qeveri e zgjedhur prej parlamentit, dhe e cila të ketë për detyrë ta çojë vendin në zgjedhje, të administrojë zgjedhjet. Edhe me kaq gjë, opozita mund të kënaqet? Dhe kjo është një gjë që nuk mund ta them unë direkte sepse është marrë një nismë e madhe e opozitës, të cilët ka shumë vetë që ka diskutuar e konsoliduar. Unë do pëlqeja çdo gjë e cila do realizoj diçka reale. Se ka një gjë që ndodh në këto zgjedhjet. Duhet ta kuptojnë të gjithë, edhe unë, edhe ju dhe partitë në Shqipëri. Pra e rëndësishme është ndjesia që Shqipëria dhe shqiptarët nuk hyjnë dot në Europë dhe nuk bën dot vend demokratik pa bërë zgjedhje. Zgjedhja është vetëm element që ka shpikur njerëzimi për të vendosur X-in apo Y-in. Në moment që këto manipulohen, nuk dihet kush është e vërtetë. Pra këtë do ta kuptoj se 30 vjet nuk e kemi kuptuar, ose e kemi kuptuar dhe kemi qenë pak fuqishëm. Kjo duhet përfundoj, sepse jemi drejt rrënimit dhe Europa nuk do merret më me ne. Se nuk ka pse merret, ka sfidat veta, është Brexit një temë shumë e rëndësishme që diskutohet, është ekonomia, janë populistët, nuk mund të merret tërkohës me një popull i cili nuk po gjen veten e tij. Pra zgjedhjen në Shqipëri, se do rritë 10 vjet Rama dhe 5 vjet Rama është i përkohshëm. Ky komb është i përjetshëm. Duhet dalë dikush me parime mbi të mëdha mbi veten. Duhet të bëhen zgjedhje. Janë kriteret e Kopenhagenit që përcaktojnë fiks. Pas zgjedhje nuk ka ndarësim në BE dhe nuk mund të funksionojë demokracia. Dhe unë mendoj që jo se mund të jenë diçka dhe këto janë ustallar, këta të gjithë ustallar truqesh. Që bëje këtë, fusim këtë, blejmë atë. Zgjedhjet nuk mund të realizohet për një herë, por duhet të bëhen realisht. Bëhen po të mbahet efekti kriminal larg. Unë mendoj që edhe me qeveri nuk zgjidhet, as me teknike, sepse efekti kriminal i përfshirë në parlament, i përfshirë në zgjedhje, përfshihet pikërisht për imunitetin politik. Imuniteti politik mbron kriminalet ose mafien nga përndjekja. Dhe gjithë këto para, droge, do investohen në zgjedhje. Kjo është logjike. Vetëm se ti po flet për të punë dhe edhe të krijon idenë që për ty është e mundur që në harkun e 6 muaj ne të bëjmë zgjedhje si Gjermania. Është e pamundur kjo. Jo, unë se them, unë nuk është e pamundur, absolutisht. Unë nuk mendoj që trukimi apo prishja e zgjedhjeve ka qenë thjesht produkt i vullnetit politik. Ka të bëjë me njerëzit poshtë. Ti shiko listën e Partisë Demokratike të deputetëve, morin vendin Partia Demokratike, pothuajse 20 veta janë për deputet. Kjo është Shqipëria, kupton? Dakor, por ka një gjë. Kjo është Shqipëria, ka dhe një Shqipëri që ne nuk e njohim. Kjo është Shqipëria publike, pra. Pra fatkeqësia e Shqipërisë është që në kupol ka shkuar gjë modeli i keq, modeli i mirë. Jo në kupol, unë shoh shoqërinë poshtë. Jo, nëse mund të bëjmë se jemi shumë kritik në Shqipëri, nëse mund të marrim një bilanc të vogël, pak kryesht perceptive. Mos them që mbi 90% e shqiptarëve jetojnë me djersën e tyre. Jetojnë me punë ndershme. Një pjesë e vogël është që bën këto çudirat.
Se teorikisht nuk e bën dot shumica. Një pjesë e vogël, një pjesë e madhe arsimon fëmijët e tyre me kursime, me djersën e ballit, me sakrifica, unë i kam parë edhe jashtë, ç'kam parë edhe në Shqipëri, ç'mund keni parë edhe ju, po ky është perceptimi im mbi të gjitha. Nuk mund ta di de facto, po është perceptimi. Dhe liderët e partisë kanë zgjedhur njerëzit që janë servile numër 1, se këte kanë qef autokratët shqiptarë, është traditë e lashtë kjo, kanë zgjedhur njerëzit që janë të shkathur në botën e krimit. Për këtë gjë nuk mund të them të PD-ja, se të paktën në rastin e liderit aktual nuk ka bërë këtë gjë, dhe kjo është një përshëndetje për atë. Pra, nuk ka bërë. Pavarësisht që lista ishte për mua mizerabilitet, që unë kam kritikuar publikisht, mënyra zgjedhës jo demokratike. Pra, duhet të merr modeli i mirë si për partinë, si për shoqërinë. Kjo duhet vinte dhe liderët në Shqipëri kanë zgjedhur njerëzit negativ në përfaqësim, nuk kanë zgjedhur mirë të shoqërisë. Jo, po edhe kuptim të punat e zgjedhjes, do të thonë Lulzim Basha e kërkon këtë gjë. Unë them që kjo është betejë e fisme, do të thonë. Edhe Lulzim Basha, edhe Edi Rama kanë pasur mundësitë na i demonstrojnë këtë gjë brenda partive të tyre. Unë mendoj, nuk kanë mund të organizojnë zgjedhje. Unë mendoj dhe këtë besoj realisht që këtë herë zotëria që u përmendet është serioz. Unë e mendoj në këtë mënyrë. Nëse nuk do jetë, pastaj do jetë një ndryshim i madh. Por mendoj sepse nuk ka kohë për politikën shqiptare të zgjidhë modele të këqija, sepse shikoj edhe dhe heshtja e shoqërisë që është e tërhequr, tregon që nuk është dakord me modelet politike, por nuk ka fuqi të reagojë. Por që unë shikoj një rrezik të madh dhe këtë e kërkoj miqësisht ose nëpërmjet ekranit tuaj edhe nga intelektualët, që unë mendoj që Rama për Shqipërinë është i rrezikshëm. Dhe këtë e mendoj. Ky është një opinion gjë. Jo, e mendoj unë, unë po flas. Pra ju më keni ftuar. E kam sinqerisht, sepse shikoj një pjesë e madhe, unë shikoj narcisizmin e tij të rrezikshëm politik. Dhe Rama nuk do të rriqet kollaj. Dhe Rama është shumë i rrezikshëm në perceptimin tim. Dhe prandaj protestat duhet të jenë më të fuqishme në terren. Sepse një njeri me përgjegjësi, një njeri i ngopur shpirtërisht dhe politikisht, reagon me finesë. Ajo në sytë e mi, qofsha unë gabim se kjo është keq për vendin, nëse do të kështu siç mendoj unë. Unë e shikoj të rrezikshëm. Unë e shikoj totalisht rrezikshëm dhe e shikoj në një dashuri të pashtershme për pushtetin që ai ka. Pra ai nuk qëndron mbi pushtetin, ai është nën pushtetit, e adhuron në mënyrë brillante pushtetin. Dhe kjo e bën të rrezikshëm atë. Jo, unë jam i sigurt gjithashtu ashtu si dhe ti që vendi Rama do fusi vendin zgjedhje lokale. Zgjedhje lokale do bëhen. Atëherë duket që do bëhen. Nuk besoj, po nëse do bëhet një krizë e madhe. Jo, nuk besoni si. Nuk besoj ta bëj, unë besoj nëse ai do ketë pak logjik politike ta bëj, sepse atëherë konflikti do shkojë shumë më madh. Do bëhet i madh sepse edhe një herë sistemi është de facto e de jure. Nuk mund thuash sepse shteti funksionon në ligje të shkruara. Jo. Ligjet e shkruara janë koncepte logjike të cilët bazohen në realitet. Nuk mund zhvillosh një gjë kur ke pjesë më të madhe opozitën në rrugë. Që e di që është opozita. Do thoni deshi, nuk ka deshi s'deshi. Nuk është ndonjë kënaqësi që jam me 100 mijë të tjerë që nuk ka dalë në protestë. Po nuk ka, tash nuk do masin forcat, se ta dalin 100.000 apo 200.000. Në momentin që një pjesë e madhe që dihet që është opozita e madhe që bëj PD-ja, edhe pjesë aleate të saj, dele tëra në rrugë. Dhe ti do hysh vetë në zgjedhje me disa gjëra irreale, që ata vetë dinë që janë irreale, janë jo konkrete, me disa emra jo konkret. Të hysh në zgjedhje do prodhosh krizë, po krizë të fortë politike. Prodhon krizë në Europë, jo në Shqipëri. Dhe në një vend me probleme, me rebelizme, me primitivizëm, do prodhosh krizë të madhe, konflikt të madh. Pra dhe përgjithësia do ngelet tek i pari i shtetit. Nëse ti të ndon që thon, unë bëj zgjedhje, ndash të rrin, ndash të vinë, ndash të ikin, kjo është një e folur jo politike, po dhe jo logjike. Janë detyrim kushtetues. Po kushtetuta vetë këtë u citova është parë, si po lexoja diçka nga këta, Kantin po lexoja, që flet për rregull. Kushtetuta vetë themelohet ose rregullohet mbi de facto, jo mbi de jure. Ndonjëherë shtetin vetë, në Gjermani, që janë të smurmas ligjeve, aplikohen gjërat që janë de facto e de jure. Pra de facto Shqipëria ka gjithë opozitën jashtë. Parlamenti nuk është më rahat. De jure po. Ligji i përshtatet realitetit. Në moment që ligji është jashtë realitetit, nuk bën më sens. Dhe nëse gjithë opozita, që është rasti i rrallë, ka dalë, sepse mendon ka disa gjëra të saj, të drejta apo të padrejta, ajo i mendon si të drejta, dhe njerëzit që ndjejnë nga pas e mendojnë të drejtë. Ka dalë, sistemi ka rënë. Nuk mund të luash vetëm futboll, nuk ka do luash. Pra do hysh ka hyrë në një garë, sa është garë. Zgjedhjen e garë. Ka hyrë në një garë ku je vetëm. Dhe ka gjetur ca njerëz nga listat që kanë vendosur vendimin e tyre, nuk e gjykoj fare. Është komplet puna e tyre, që nuk bëjnë pjesë e lojës, pra. Është një truk. Kjo do prodhoj krizë, dhe do prodhoj konflikt. E tregoj protesta që mund të shkojë. Njerëzit janë aty se janë zëmruar. Protesta është zëmrim.
Ky konflikt si mund pushet? Konflikti është do ketë reagim, sepse do mundosh ndërtosh një kryetar bashkisë, zona bashkisë që janë irreal, që janë opozitë reale. Opozita është kjo. Kjo që është. E duan apo se duan, kjo është. Unë nuk e kam dashur në partinë e punës, Partinë Socialiste. Po ja u them, dhe nëse do ikim, nuk mund ta zëvendësoj dot, ajo është. Ka një pjesë të madhe shqiptarëve që ata e duan. Ja, më lejoni mua të bëj analizën për PS. Se dua sepse edhe familjarisht kanë vuajtur nga ata. Po nuk e shmang dot. Si do ta shmang? Si mund i shmangësh ti gjithë ish oficerat, ish sigurisht? Nuk i shmang dot. Ku aty janë? Janë votues ata. Ti nuk mund shmangësh dhe PD është. Si do ta shmangësh? Se je një narcis dhe mendon që të rish, jo, kjo është shumë e rrezikshme për Shqipërinë. Nëse ai e bën këtë dhe njerëz i frynë kësaj teze, kjo është shumë e rrezikshme. Sepse edhe Basha që unë e shikoj shumë të butë, edhe ai, po njerëzit në parti do bëhen shumë të rrezikshëm, që thonë ndaloje këtë kaos. Dikush mund të thotë që nuk po e shmang njëri, po shmangeni vetë. Tash aty interpretimi ose lojat e fjalëve mund të jenë në çdo lloj mënyre. Kjo është situata. Shmangur pa shmangur, mandatet janë djegur. Mandatet nuk kthehen. Atëherë, në këtë situatë, e mbylla, në këtë situatë, një njeri realist dhe me logjik dhe përgjegjësi për vendin, vepron ndryshe. Nuk mund të thotë që s'ka ndodhur gjë, ju jeni bëni xhiro ose bëni ç'të doni, sepse kjo tregon dhe frikën e tij dhe arroganca tregon që është më i friksuar. Do ta çojë vendin në një problem të madh. Dhe vendi shkon. Nuk është e çudi e madhe. Që do ketë një problem, nuk ka diskutim të ketë një problem. Jo problem. Do është të madh, po unë kam përshtypjen problemi më i madh ka përcjellur Partinë Demokratike. Jo, nuk mendoj. Problemi më i madh është numër 1 është për vendin. Për vendin po, nuk ka diskutim. Po mirë, pra tash ky që është i pari i vendit, nuk ka rëndësi të rizgjitet prapë ky dhe 100 vjet rri prapë ai po qeverisme ndërkombëtar dhe përgjithsisht nuk e besoj ndërkombëtarët. Nëse më lejoni të ndërpres, unë aty kam takuar nga Bundestagu, kam takuar shumë veta, kam takuar edhe në kryetarin e SDU-s, këtu kam takuar zotin Rama, nuk do ta shohë njëri me sy, nëse mund ta them kështu në publik. Këtu ka disa burokratë që janë përfaqësues të vendit të tyre, dakord, dhe e shet si tezë sepse e marrin vetë është afër propagandë. Nuk po qeverisë ndërkombëtare. Jo, është fakt kjo të marr. Jo, nuk po qeverisë ndërkombëtare, dhe kjo unë nuk mendoj. Qendrimi ndërkombëtarëve nuk ka asnjë zë, kupton asnjë zë. Ato që ti ke takuar mund dalin ta thonë dhe publikisht, por nuk ka asnjë zë. Unë nuk mendoj, shikoni, që thotë djegje mandateve shokë. Jo, shikoni, tash ju e kuptuat çfarë duhet të them, nuk po them për djegje mandate. Tash kjo është diçka që ndodhi. Janë djegur mandatet. Loja në këtë format nuk mund të vazhdojmë. Zgjidhja do jetë dhe ky vend post-totalitar ka nevojë, kushdo qoftë dhe PD nesër, të hyjë në negocime, të bisedojë. Marrëvesh duhet bisedosh. Vetëm se po krijonin precedentin që këtu pakica bën çfarë doj. Jo, unë në vende do ishësh, nëse pakica do bëj, do arrijë ato që doj, është kulmi i demokracisë. Nëse Shqipëria, jo, patjetër. Shikoni, në botë, hapësirat e demokratike, për shembull Zvicra shqohet nga ato vendash kur pakicat gëzojnë, pra pakicat gëzojnë një suport shumë të madh. Le që unë nuk mendoj që PD është një pakica e madhe, po në aq përqindje se është, se bëhet fjalë për përqindje të vogël diferencë, është një pjesë e madhe e popullsisë, duke parë dhe zgjedhje që nuk e dieta si janë reale, po e paranojmë kështu siç është, mendoj që Shqipëria, duke qenë një vend totalitar që harrojnë të gjithë në mendim, ka nevojë edhe ligjit kur ti miratoj dhe kushtet kur miratoj për negociatat për bashkë. Se vjen nga një parti shtet për 50 vjet, ku një njeri mendonte që ka gjithmonë drejt. Dhe kjo psikozë ka ngelur shqiptarëve të gjithëve në mend që thonë un kam drejt, ndash të vi, ndash mos të vi. Kështu nuk funksionon demokracia. Kështu nuk funksionon shteti demokratik. Dhe ky nuk është precedent, po nëse nesër Partia Socialiste vërteton që janë vjedhur zgjedhjet, ajo duhet ta bëjë me dojë mos këtë gjë. Pra ajo duhet ta bëjë sepse atëherë është ngrënë haku asaj. Duhet ta bëj. Kjo punë e vërtetimit që janë vjedhur zgjedhjet. Ku mjafton të kesh pretendimin, do merr vendimin dhe kaq. Jo, unë themi gjë, kam thënë në emisionin e kaluar, duhet të kemi bërë bashkë. Ne kemi një prokurori. Unë nuk i përmend shumë, nuk më pëlqen shumë lloj bisedash, po do ta them. Kemi një prokurori, kemi disa përgjigje. Ka marrë ndonjë hap ajo prokurori? Asnjë. Pse nuk e merr? Ja pra, të gjykojmë me logjik, pra, forca e gjykimit të është logjikës. Pse nuk e merr? Kjo i jep një tezë opozitës që është në rrugë, që thotë ja. Ja jep në tezën, mund ta përdori politikisht ajo. Pse nuk do merr asnjë hap? Pse? Gjova krye prokuroren që si thua se e largoi vetë nga përgjegjësia, që tha edhe unë çuditëm pse nuk është vepruar dhe janë disa prokurorë veçantë që nuk e kanë bërë të punë thaj. Po atëherë tash merr që ajo çudiska, ato çudit pse mos çuditet opozita? Që bëhet fjalë për rezultatin e saj. Pra shikoni që këtu me 2 pika, jo më të dalim më thellë, kemi një tezë që themi ja për të vërtetuar tezën tonë, neve na është këtu vjedhën zgjedhjet. Dhe ka një gjë kur opozita
përmend ka rastin e kriminaliteteve, kryeministri famoz tallej me vëzhgim. Dhe unë mendoj që ai e bën këtë gjë sepse realisht është njëri që nuk e njeh politikën. Është fatkeq. Unë mendoj që unë e kam menduar gjithmonë se dikur disa dhe njerëz që një admironin atë që ai ka qenë njëri pa fuqi fillimet e tij. Fatkeqësi që ai është në atë vend. Diçka përfitojnë të morën datë 30 qershor. Unë jam i sigurt që zgjedhjet mund të dëmtohen, opozita ka në dorë të bllokojnë mas të madhe zgjedhje, sepse nuk është e lehtë bësh zgjedhje pa opozitë. Opozita është kjo, opozita është PD-ja, nuk ka diskutim. Opozita është PD-ja. Mirë po, në situatën që është krijuar, unë kam frikë që zgjedhjet do bëhen edhe me mbështetjen e ndërkombëtarëve, edhe PD-ja do dalë si një parti, do dalë në pas si një parti, radikale dhe destruktive dhe do izolohet fare nga bota. Nuk e mendoj. Edhe prandaj them që e keqja më e madhe është e PD-s. E Shqipërisë sigurisht që është. Mase ky, si thash herë, bota është perceptim, ky është perceptimi juaj. Po të pyesni perceptimin tim si Jo, un kam gjithë këto kohë që po pres se dalë një zë nga bota thotë gjë, të merret gjithë konsiderat me thotë opozita, s'po del asnjë. Nuk ka rëndësi bota sepse unë mendoj. Jo, ka rëndësi bota. Mirë, ka rëndësi bota. Patjetër, më dëgjoni çfarë duhet të them. Unë di një gjë të them, që zgjedhjet pa PD nuk bëhen dot. Mund të bëhen de jure, de facto, kryeministri aktual me një përgjegjësi tepër të madhe dhe mund ndodhi ajo që tha që ju nuk i pëlqen dhe mua nuk pëlqen që maksimumi që do radikalizoj ai shumë forcën, e cila e ka rebelizmin në brendësinë e saj, sepse është një forcë që ka rebeluar për liri. Që është themelimi i saj pra. Elektorati i saj, nuk po flas për kupolën, elektorati i saj është rebel. Dhe elektorati i saj don që PD-ja të jetë më i egër, pra të mbrojë drejtat e tyre. Të mbrojë demokratët nga lethitja e Ramës. E të mbrojë biznesmenët shumë të tjerë nga ai. Dhe kjo revolt, kjo lëvizje i komandantit, i ka dhënë një liri dhe njerëzve demokratëve brenda vetes. Pra nuk ja takojnë me ata financat, taksave e tjerë, nuk ja takojnë me aq drejt demokratë. I ka dhënë një liri, i ka dhënë një frymëmarrje. Dhe ata do kërkojnë që PD të radikalizohet. Dhe kjo do jetë shumë keq për Edi Rama rreth parë. Dhe nëse do të zgjuar, do ishte mirë mos ta bënte këtë gjë, dhe unë mendoj dhe ata mendimtarë që janë rreth tij mos ta afrojnë shumë në këtë gjë. Nuk është gjë e mirë kjo gjë. Zgjedhjet pa PD në Shqipërinë nuk i ka bërë Amizali ajo ti bëri. Nuk mendoj që është gjë e mirë. Ky është mendimi final, politikisht, mendërisht, logjikisht, zgjedhjet do të realizohen ashtu siç do realizuar me PD-n dhe të krijohet një kush që nesër mos ketë më precedente të tilla. Ishte kënaqësi që të pata këtu. Kënaqësia ime. Kjo ishte biseda që unë pata me Tomor Alizotin. Ky është fundi i provokatës për sonte, ku unë kam pasur të ftuar kolegun tim Dritan Hile, kam pasur të ftuar aktorin Laer Dasili dhe Tomor Alizotin që e falenderoj edhe një herë. Bashkë do shihemi në orën 20:00 të ditës së premte. Deri atëherë tung.